Tirana po kthehet çdo ditë e më tepër në një atrakcion turistik të të huajve veçanërisht, por edhe ne që jetojmë në Shqipëri, sa e njohim Tiranën? Cilat janë vendet e bukura në të cilat ne mund të shkojmë? Si mund të organizohemi për një ditë, për një fundjavë apo edhe për një javë? Ktu, në Tiranë apo në rrethinat e saj. Do të bisedojmë me nën kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Andi Seferi. Përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe gjithmonë kënaqësi të jesh tek Vila 24. Faleminderit shumë. E nisim me një herë duke treguar se ti referohemi ndoshta edhe disa statistikave dhe disa shifrave se çfarë po ndodh veçanërisht vitet e fundit, cilat janë ato tregues që ne na orientojnë drejt një interesi më të madh për të vizituar fundjavën veçanërisht nga turistët pushuesit e huaj. Dhe si arriti Tirana që nuk ka detin të jetë kaq atraktive? Po, faleminderit edhe për pyetjen dhe për këtë intervistë. Turizmi është një koncept jo vetëm thjesht është tregusi i një pune të madhe që bëhet, që është bërë, pra nuk është një thjesht një koncept amorf të themi që, por dhe duke u referu Tiranës është bërë në shumë drejtime punë për të arritur në këto rezultate që ne jemi sot. Unë do doja të bëja një vështrim të shkurtër që i referohem një Tiranë të vitit 2015-2016 me një numër turistësh rreth 100.000 persona dhe Tirana e vitit 2022 mbylli atë ciklin turistik të saj me rreth 4.6 milion vizitor. Pra 4 herë gjysë i themi më shumë se numri banorëve të vetë Tiranës, qytetarëve të vetë Tiranës. Në mënyrën më absolute në 360 gradë të gjithë sektorët që ndihmojnë për turizmin kanë evoluuar duke kontribuar që Tirana të kthehet në një atraksion. Tirana këtë trafik i referohet një viti, brenda një viti? Po, brenda një viti. Po. Pra, duke bërë që Tirana të kthehet në një atraksion, në një destinacion shumë i kërkuar dhe një qendër e rëndësishme jo vetëm e zhvillimit të rajonit, por një qendër e rëndësishme e turizmit për gjithë rajonin. Kjo fal edhe ajo që kjo fal edhe asaj që edhe ju that punën gjigande që është bërë në 360 gradë, duke filluar qoftë nga infrastruktura, sepse Tirana tani më të ofron të gjithë tipologjinë e turizmit. Pra, një turizëm të shpejt në fundjavë, një turizëm malor, një turizëm kulinar, sportin e aventurës, një turizëm historik, gjeografik, kulturor, gjithçka. Pra, jemi në një realitet. Dua t'i referohem vetëm t'i themin njësive administrative rurale që janë një pasuri për Tiranën, pra Tirana ka një kuror të gjelbërt duke filluar nga njësit Zalbastari, Shëngjergji, Kraba, Bërzhita, pra është një kuror e cila është magjepse, por që deri para pak nuk ka qenë shumë aksesueshme. Prandaj them që gjërat në turizm, në sektorin e turizmit janë të lidhur. Nuk mund të imagjinosh një turizëm pa një infrastrukturë. Që do të thotë, shumë njësi rurale, fshatra, zona që ishin të thella dikur tani janë për gjysmëore 30 minuta të aksesueshme, gjë që bën jo vetëm promovimin e këtyre zonave, jo vetëm rritjen ekonomike të këtyre zonave, por edhe vetë, ti themi, promovimin e produkteve dhe vlerave që mbartin këto zona. Atëre, në qoftë se mund të rendisim disa nga atraksionet e Tiranës. Lista është shumë e gjatë, me gjitha të disa mund të veçojmë, hapsirat e reja, qëfar ofrohet ndryshe dhe ere në kryë qytet. Do t'i ndaja në funksion të kohës dhe interesit që njerëzit kanë, turistët kanë. Pa dashur të shtojmë që është një kapitull në vete shumë i rëndësishëm të gjitha aktivitetet që Tirana ka zhvilluar, i referohemi vitit kaluar, se që dini, Tirana ka qenë viti kryeqytetit evropian i rinis, ku janë renditur mbi 1.000 aktivitete. Disa prej tyre na shoqërojnë me pamjet në këto momente që ne bisedojmë në ekran. Perfekt, por duke pasur pastaj me aktivitete me përmasa europiane dhe botërore, koncerte, finalja e futbollit. Pra, janë shumë aktivitete të cilat u zhvilluan në Tiranë që
shtuan prezencën e turistëve, vëmendjen, pa kaluar pastaj edhe në Tirana si një atraksion zhvillimi, qoftë edhe politik, siç ishte edhe konferenca samiti që u bë i vendit i kryetarëve të vendeve europiane. Pra, tani më është kthyer në një pol shumë të rëndësishëm. Për sa i përket turizmit, ashtu si shtash dhe më parë, ofron edhe për një dy ditësh, për një fundjavë. E kaluar në kryeqytet, kemi atraksione duke filluar që është nga Muzeumi Ismail Kadares, Dritora Gollit, Shtëpia me Gjethe, Bunkarti, Sheshi Skënderbe, Pazari Ri. Pra, janë shumë pole, parku i madh i liçenit, janë shumë pole, pa përmendur sektorin e kulinarisë, që ajo është një... Edhe duhet të një sipërfaqe shumë të vogël, ke kaq shumë mundësi për të parë, edhe pastaj, për të vizituar. Në momentin që dikush do të shtrihet akoma më tepër, mund të shkojë në... Pra nëse do të marrë mjet, mund të shkojë në kalat që janë për qark Tiranës, me shumë vlera, mund të shkojë në bukurit natyrore, kraba, duke përmendur infrastrukturën, pikërisht u bë mundur bërja e rrugës gjatë këtyre viteve dhe arritja e atraksioneve dhe bukurive natyrore siç është thyri i Ciklopit apo vende të tjera që janë ose katarakteve natyrore që janë një atraksion natyror shumë po shumë i bukur. Agroturizmet po luajnë një rol edhe prandaj thash pjesa kulinare dhe tradita po agroturizmet tani më janë shumë të njohur dhe shumë të kërkuar për disa arsye. E para, sepse janë një vend rikuperimi jashtë rutinës Tiranës, ti themi, pra në natyrën e Tiranës, të cilët afrojnë jo vetëm thjesht, nuk janë thjesht bujtina, por afrojnë edhe guida turistike për zonët ku ato ndodhen. Ofrojnë produktet bio të asaj zone, pra janë edhe si ndërlidhës, ti themi, midis masës së turistëve, qoftë nga Tirana, qoftë nga Shqipëria, por edhe të huaj, me produktet e zonës, me aktivitetet e zonës. Pjesa tjetër është krijimi mundësive për sporte të ndryshme që gjithkush mund t'i bëjë. Pra nuk flasim për një kategori sporteve ekstreme, por një qoftë një ecur në natyrë, arritja në një shteg, arritja në një vend natyror që ka një histori. Pra, të gjitha këto për të kaluar pastaj dhe tek vlerat shumë interesante të kulinarisë zonës së Tiranës. Të besoj se bizneset e kanë rritur performancën e tyre me kalimin e viteve. Pikërisht duke patur këtë fluks të turistëve që zgjedhin Tiranën. Pikërisht kjo është edhe ajo pikarritja e jonë si bashki krijimi i kësaj infrastrukture, duke zhvilluar në radhë të parë bizneset e këtyre zonave, që të kthehen në biznese të cilat jo vetëm prodhojnë, por edhe promovojnë zonën. Por që kjo gjë, edhe me halka të tjera dhe me politika zhvillimore që neve bëjmë, dhe me orientimet, sepse ka dhe me orientimet të agjensit. Për orientime dhe për mbështetje, pa dyshim. Por është një element tjetër shumë i rëndësishëm që hecën në të njëjtën shpeci edhe me zhvillimin e turizmit, që është dhe teknologjia. Ashtu si kurse ju tani më është bërë pjesë e jetëve tona, çdo lloj informacioni merret nëpërmjet celularit. Për këtë arsye, ne kemi aplikacionin Tirana Ime, një aplikacion shumë i pasur me informacion, për të gjitha duke filluar që është nga lëvizshmëria e mobiliteti i mjeteve, transporti urban, kamera në pikë të ndryshme të qytetit për të parë trafikun, dhe deri tek informacionet turistike, atraksionet, gjithçka. Pra, një turist i cili vjen në Shqipëri dhe krijon këtë lloj lidhje me kryeqytetin, patjetër merr të gjitha llojet e informacioneve, qoftë nga infopointet, qoftë nga agjensit, qoftë nga aplikacionet. Pra, mjafton të ketë të qartë në mendjen e vet që çfarë do të bëj, dhe Tirana ja ofron gjithçka. Në qoftë se dikur Tirana krenohej me jetën e natës dhe me gjallërinë që kishte një qytet në zhvillim, tashmë ka kaq shumë për të treguar edhe për të jetuar në Tiranë. Komponentet e turizmit janë që
realisht janë i ofron Tirana, janë të shumë llojshme. Unë do doja të përmendja edhe diçka specifike, turizmin fetar, ku nëpërmjet një guide të mirë bërë nga 5 besimet fetare që janë prezente në Shqipëri, por tani referohemi Tiranës, me kontributin e tyre në menaxhimin e bashkisë Tiranës, është bërë mundur që të ketë një guid, e cila edhe qoftë nëpërmjet QR kodit, qoftë edhe e botuar, gjithse cili në funksion të prirjes ti fetare, mund të zgjedhja të vizitoj ato objekte që ajo fe ka në Tiranë. Ku është në mënyrë të shkurtuar historia, ti themi historia e këtyre objekteve, ose mënyra se si mund të arrihet në këto objekte, informacionet, gjë. Pra, të gjitha këto bën pjesë në atë bagazh të madh që Tirana ofron për turizmin. Sigurisht, ne i referohemi turistëve të cilët vinë në Shqipëri, qëndrojnë dhe mund të kalojnë një kohë të organizuar mirë për një ditë, për një fundjavë, edhe për një javë rreth Tiranës, por duhet të flasim pak për turizmin edhe për vendasit. Ka ndryshuar mentaliteti me kalimin e viteve, gjithashtu dhe mënyra se si organizojnë dhe duan të jetojnë Tiranën, por edhe të kalojnë kohën bukur në Tiranë. Është shumë e vërtet kjo që thoni, edhe për faktin sepse në fund të fundit çdo gjë ka një lidhje organike, që do të thotë, qoftë edhe shtimi i numrit të personave të punësuar në shërbime, pra ti themi janë shtuar rreth 65.000 persona që në sektorin e shërbimeve nga 2016 deri më sot, janë shtuar rreth 139 hotele të reja, ju shikoni gjithë brandet e më me zë, me fjalë janë në Tiranë dhe nuk kemi pasur asnjë përpara. Kjo krijon një lloj, i shtojmë dhe një element tjetër, në Tiranë jetojnë 124 komsi të ndryshme, pra prezenca të vendeve të tjera të cilët jetojnë, punojnë, studiojnë në Tiranë, gjë që bën të mundur atë organizimin e brendshëm edhe të turizmit. Nga ana tjetër, unë do thoja që tani më gjithkush në Tiranë ka mundësin, i referohemi Tiranës, por ka mundësin e një mjeti, ka mundësin e një mjeti, dhe në fund javë kërkon një natyrë, kërkon një ushqim, kërkon një diçka që gjatë java nuk ja ofron dot për fëmijët, për veten, dhe ju keni parasysh zonën e Shëngjergjit, zonat të tjera, Peza, ku në fund javë, Ndroqi, ku në fund javë nuk futesh dot nga interesi që kanë, dhe në fund fundit janë Petrela, Baldushku, ku arrihet qoftë në përmjet bicikletës, që janë grupet shumëta që shikon që duke qenë se është një nga njësit relativisht larkë, por nuk ka malore, atëhere aktivitetit në përmjet bicikletës është gjoja më e kërkuar për atë njësit Baldushkut. Pra, do të thotë që dhe në fund fundit kthehen në shtëpi me shpenzime të bëra, me trajsa të mbushura, me çanta të mbushura, sepse kur shkohet aty ka një bagjo, ka një ferm, ka një fermer, dhe pikërisht ai produkti bio është përmbyllja e gjithë fundjavës, ti themi. Një tregues shumë e mirë është arsyeja për tu rikthyer në Tiranë. Pra, turistët cilët e ndjejnë kënaqësinë, e shijojnë Tiranën, kthehen sërish vetë, apo edhe i bëjnë publicitetin më të mirë personave pranë tyre, apo edhe përmes rrjeteve sociale, se nuk kanë munguar edhe promovimet nga persona me ndikim, me influencë, që e kanë vizituar Tiranën, dhe gjitha përshtypjet e tyre të mira i kanë darë edhe me ndjekësit e tyre. Është shumë e rëndësishme kjo gjë, për faktin sepse nga ajo shifrë që unë thashë në fillim nga 100.000 të arrisim, në 4.600.000, kjo nuk vjen në mënyrë të vetvetishme, por është një pun, një mund, mbas kësaj rritjes kësaj shifrë. Që do të thotë rikëthim pa tjetër, por rikëthim dhe i shoqëruar. Ajo që ndodhë dhe në Tiranë dhe është që është shumë për të vlerësuar, që Tirana si kryeqytet i gjithë shqiptarve tani më është këthyër dhe në një kryeqytet i shqiptaris për aktivitete. Janë shumë aktivitetet të cilën ndodhin në
në kuadrin e bashkive shqip-folce, shqiptare në rajon, të cilët marrin si qendër Tiranën, dhe kjo është një vlerë shumë e madhe si në bashkëndimin e vlerave dhe të politikave zhvillimore që për të gjithë rajonin. Pra, Tirana duke qenë një kryeqendër edhe në këtë drejtim, është gjithmonë e derhapur kundrejt çdo lloj aktiviteti që organizohet. Kemi dhe pastaj më fal vitin që kemi hyrë, që është një tjetër tipologji, sepse është viti i sportit, Tirana është qyteti evropian i sportit, ku kanë filluar aktivitete të cilat kanë atë rëndësin, jo vetëm thjesht që organizohet një aktivitet në Tiran, ashtu si kurse ishen dhe këto të rinis, por kanë një rëndësi sepse krijojnë ura bashkëpunimi midis rinis, midis grupeve të ndryshme, midis shoqatave, midis qytetarëve, ura të cilat qojnë për para zhvillimin. Dhe ajo që unë doja të pyesja edhe për ta përmbyllur këtë bisedë së bashku, është duke u investuar në diçka që ende nuk është prezantuar? Çdo ditë puna e bashkisë Tirana. Një ambient i ri kulturor, një hapësirë e re. Me fel, kudo që të kthehesh, Tirana tani më është një kantier i madh që po zhvillohet. Ish piramida që do të jetë qëndrëtumë, ajo është gjojeli i rallës, pra diamanti i rallës, por krahas asaj ka dhe shumë vepra të tjera punë publike, të cilat po hecin në një rrugë të mbarë dhe shumë shpejt do të jenë për gjithë qytetarët e Tiranës dhe të gjithë vendit. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Jemi në përfundim të takimit të sotëm me Vilen 24, miropafshim nesër, muaj të mbarë.